Dyert e mbyllurat e lokaleve qëndruan kështu për më shumë se 2 muaj. E për shkak të pandemisë së virusit korona të njëjtat biznese kanë pësuar humbje të mëdha. Sipas llogaritjeve dhe raportimeve që të njëjtat kanë bërë, thuhet se humbje ditore kanë kapur shifrën e 700.000 eurove në ditë. Kryetarët vlerësojnë se duhet t'i kthehemi pak normalitetit, sepse humbjet ditore nga bizneset të cilat operojnë në nivelin lokal ndonjëherë sillen rreth 700.000 euro. Domethënë këto janë humbjet ditore të cilat janë bërë disa vlerësime, dhe kryetarët e komunave janë duke tentuar që qeveria të kthejë pak kokën edhe kari më kambja ekonomike. Pavarësisht rasteve, kryetarët e komunave të Kosovës po thonë se e ka në dorë situatën dhe duan që qeveria t'i lehtësoj masat. Kryetarët e komunave, duke e marë parasysh situatën në teren, janë duke thënë që situata është në kontrol të plot, është e menaxhueshme, edhe pse ndoshta pritet ndonjë rast i ri, por këto masa domethënë duhet të lehtësohen. Ditë më parë, ministri në detyrë i shëndetësisë konfirmoi se nga 28 maji do të ketë lëvizje të qytetarëve nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 21. E pas këtij lehtësimi, kryetarët e komunave kanë kërkuar që të gjitha bizneset të hapen plotësisht.